Ești në studio dhe kam kënaqësinë të kem profesor Nexhmedin Spahiu në këtë lidhje Skype. Profesor, kënaqësi të kem në këtë bisedë. Mirëmëngjes, profesor. Faleminderit shumë që u bashkuat në Euronews. Profesor, si e komentoni, po nisi me një herë në temë, turin e Edi Ramës në Ballkan dhe refuzimin e Albin Kurtit për të takuar me Edi Ramën? Është pasojë raporteve të tyre personale, ku në thjesht në një moment kur Albin Kurti të duhej takimi me Edi Ramën përkësisht mbledhje të dy qeverive, kur ishte në presionin e masave dhe Rama vendosi të vendos masa që të mos ata bëjnë mbledhje përbashkët të dy qeverive, tani ky ishte thjesht një lloj hakmarrje që nuk mund të takohesh me mua, mund të takohesh vetëm me varësit e mi de facto, dhe kjo ishte, dhe më thënë, përgjigja. Edhe pse në fakt presidentja Kosovës dhe kryetari parlamentit janë 01 dhe 02, si pas protokollit të kryeministit 03, por de facto 03 është 01. Po. Që kjo ishte përgjigja, dhe më thënë, thjesht kjo bëri që turi i kryeministit Edi Rama mos jetë komplet në sepse në të gjitha rastet ai në takoj pothuajse, në të gjitha rastet takoj zeronishët, presidentin e Bosnjës, të Serbisë, kryeministrin e Malit të Zi, që është më i fuqishmi aty për nga pesha politike, dhe vetëm në Maqedoni, ku presidenti është figura më e fuqishme, ai nuk e arriti dhe nuk e takoi dhe në Kosovë po ashtu. Po, por profesor, çfarë ndikimi ka kjo situatë tashmë përplasja tashmë pa doreza mes Albin Kurti dhe Edi Ramës, çfarë do të sjellë gjithë kjo për shqiptarët? Shikoni, nuk është e thënë që të punoj kimia mes të kryeministrave të Shqipërisë dhe Kosovës. Raportet mes Kosovës dhe Shqipërisë sigurisht duhet të jenë të mira dhe vëllazërore, dhe kjo është në interesin e dyanshëm, në interesin kombëtar të Shqipërisë, në interesin kombëtar të Kosovës. Pavarësisht, më thënë, edhe lidhjeve të gjakut edhe të tjera, dhe më thëmë, është vetë pozicionit geografik, vetë konstelacionit geopolitika, i bënë që këto raporte me qenë, duhet me qenë të shkëllqyra, por natërështë kjo në mes të raportet personal, në mes të kryeministrave, sigurisht që ndikojnë edhe në këtë raport. Ju kuptoj, por turi profesor, si mund të vlerësojmë turin e Edi Ramës dhe mesazhet që u përcollën nga të gjithë kryeqytetet ku i ndaloi në Shkup, në Prishtinë, në Beograd, në Sarajevë, në Podgoricë, pra nuk u di mesazhet që u përcollën nga këto? Po, thjesht ishte një mesazh jo konfliktualiteti, ajo që në fakt i duhet Ballkanit tani që duhet të, do më thëmë, të ketë bashkëpunim, të jemi nga orientimin nga bashkimi evropian. Kjo është një mesazh, do më thëmë, që Shqipëria mund të prodhojë me vetë pozicionin e saj që ka politikë geostrategjike tjerë, si vend antari i NATO-s, po dhe si vend i cili nuk është i përfshirë në këto konflikte, sepse të jemi të qartë këtu se cili vend në Balkan ka probleme me Serbin. Kosova i ka probleme të hapërë me Serbin, nga që nuk njihet. Malizi ka probleme me Serbin, në përshkaku shkaqet identitare. Duhet të kuptohemi që në Maltezi, populli Malit të Zi, shumica janë, ata që përbënë shumicën janë sërbë, në pikpamje etnike.
tani se kush është serb e kush është malazez në Serbi dallohet vetëm në konceptin politik, në konceptin e gjakut. Për shembull, në një familje ku janë dy vëllezër nga e njëjta nën dhe e njëjti baba, njëri është serb dhe tjetri malazez, dhe ajo që e bën serb dhe e bën malazez, atë tjetrin malazez është se ky që është malazez është për pavarësinë e malit të zi, ndërse ai që është për Serbinë e Madhe, domethënë që mali i zi të jetë pjesë e Serbisë, quhet serb. Po. Kështu që ky 40% e popullsisë së malit të zi deklarohen serb. Në ndërkohë që familjarët e tyre mund të jenë malazez. Kështu që kjo vazhdimisht përbën një problem në cilin ndikimit të Beogradit mbi Podgoricën, mbi shtetin e malit të zi, dhe u janë problemet e hapra, pas e problemi i kishës e tjerë. Në Bosnjë e Cegovinë, po ashtu, të thotë, është Republika Srpska, 30% të popullsisë të Bosnjë e Cegovinës janë sërb, ata dominojnë gjysmën e vendet, kushtetutë të Bosnjë e Cegovinës kërkon konsensualitet, ndikimi Serbisë atje është akoma më i madh dhe problemet janë më të hapura, janë po ashtu të mëdha. Në Maqedoni është po ashtu, ka problem mali vetëm se Maqedonia nuk i bën shumë transparente, i domthonë i heshtë me ndikimin serb atje, edhe e pranon heshtje dhe lufton heshtje. Do të thotë i vetmi vend i cili nuk ka, domthonë nuk ka telashe me Serbin është Shqipëria, e cila është larg ti dominimi dhe larg tyne problemeve, dhe prandaj roli i Shqipërisë, pozicioni i Shqipërisë në këtë rast është komot. Nuk është se këtu është zgjuarësia, si them, e kryeministit Edi Rama ose profili i tij politik, por cili do të ishte një kryeminister i Shqipërisë, do të mund ta luante këtë rol në mënyrë shumë komode nga vetë pozicione që ka Shqipëria në mesin e këtyre 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor. Profesor, duke ndalur tek The Open Balkan, Rama tha që ka kryer punën, e ka kryer misionin, ndërkohë që Vučić tha që nuk ka vdekur Open Balkan. Çfarë do ndodhë sipas jush me Open Balkan dhe si e komentoni deklaratën dhe momentin që Edi Rama zgjodhi për të deklaruar që Open Balkan mbaroi? Baj në fakt e kishte deklaruar pak para kësaj vizite dhe kjo natyrisht nuk ishte një gjë që i pëlqen Serbisë, sepse Open Balkan ishte një mundet ndjes profesor me që kam Vučić në ekran dhe më merr ndërmend. A mundet që tashmë ta marri Vučić drejtimin e Open Balkanit, a si mund ta quajmë ta quajmë si të duam? Pra të heqë dorë Rama dhe tjetë Vučić ai që të marrë drejtimin e kësaj nisme? Po dhe mund të marrë, po vetëm me Maqedoninë, dhe më thënë është nuk ka ndonjë kuptim, sepse shëndëron, dhe më thënë duen të pak të në 3% një levizje. Mund të bindit e Dodik, besojun? Mund të bindit e Dodik? Po, në... Jo, Bosnia nuk mund të bindet fare, dhe më thënë për shkak sa tje duhet vendimi konsensual dhe Bosniakët dhe Kroatët sigurisht që nuk do të pajtohen për një gjë të tillë, por vetëm me Maqedoninë kjo shndrohet në marrëdhënie bilaterale dhe asgjë më tepër. Që kjo si iniciativë, domethënë bie pa Shqipërinë bie. E kuptoj, por i themi pse Rama zgjodhi këtë moment për të deklaruar dhe a kishte bënte mbyllja Open Balkan me situatën e tensionuar mes Kosovës dhe Serbisë, pra erdhi si pasojë e asaj? Jo, erdhi më tepër si një, si të them, entuziazëm i kryeministit Rama, i cili kapi një lloj frekuence të komunitetit ndërkombëtar rreth ngjarjeve që po zhvillohen rreth Kosovës, rreth Serbisë, rreth Ballkanit dhe në momentin që ky e kapi këtë sens, atëherë u ndje më komod të ecë në këtë frekuencë, derisa ky ishte jashtë kësaj loje, ose nga që nuk e kuptonte, ose nga që
nga që Bashkimi Evropian e Shtetet Bashkuara të Amerikës ishin, si të them, skeptik ndaj një roli të tij, atëherë ky përpiqet të ta sfidonte, si të them, perëndimin përmes Open Balkan, sepse Open Balkan thjesht ishte një sfidë që ishte një sfidim e Bashkimit Evropian, iniciativës së Berlinit e tjerë, dhe në momentin që ky u pranua në këtë, si të them, u pranua në këtë lojë, atëri dhash qelmen Open Balkan. Më kuptoj, por çfarë do ndodhë tashmë me rajonin ton? Profesor, me drejt, të gjithë kanë thënë që ardhmja është procesi i Berlinit, por duke parë situatat mes Kosovës dhe Serbisë dhe gjithçka tjetër, rruga evropiane sa vështirësohet për rajonin ton, me gjithë to çfarë po ndodhin? Shikoni, tani ka dy rrugë. Domethënë një është që Serbia të, po më doj, të nënshtrohet thjesht. A mund të nënshtrohet Serbia? Shtrohet pyetja pastaj. Kjo është ajo që po përpiqet ta bëj Perëndimi, madje diplomatët amerikanë sa që takohen me ta, më bëjnë vërejtje pse thua ti që do të pushtohet Serbia. Në fakt, ne po përpiqemi ta çlirojmë Serbinë. Domethënë, është ky fjalori perëndërive. Po ta shputur nga zgjedhja ruse. Po, ne ata thon Amerika nuk pushton, Amerika çliron. Domethënë, njëtin fjalor që përdorte Perëndoria Osmane në kohën e vet kur zaptonte një territor, ai thoshte kemi çliruar këtë. Jo kemi pushtuar. Edhe kjo në fakt ky është, domthonë, ajo çfarë po përpiq ta bëj Perëndimi tani aktualisht gjatë luftës në Ukrainë, dhe ky procesi i çlirimit të Serbisë ose i pushtimit, si të doni quani, është më i shprehur pikërisht gjatë kohës apo gjatë luftës në Ukrainë. Po, ky është një mënyrë, që vendet e tjera bin viktim e pritjes derisa të glabrohet edhe Serbia dhe të gjithë së bashku të futën në Bashkimin Evropian. Dhe e tjetra, ajo që mund do të ishte ndoshta një që do të pëlqente më shumë të Kosovës në këtë rast, për të tjerët do të ishte më pak e rëndësishme, por për Kosovën do të ishte shumë rëndësishme, e sidomos, por që thjesht Bashkimi Evropian të i merte vendet në gjirën e vetë, vendet një nga një, të gjitha vendet të rratë Serbisë, dhe ta izolon të dhe më tej për Serbinë, dhe ta detyron të atëherë, tek atëherë ta detyron të që të dërzohë. Për shumë nëse Shqipëria, Maqedonia, Kosova, Mali, Zipo, ose Hercegovina do të pranoshin tani në Bashkimin Evropian, sigurisht që presioni mbi Serbinë do rritej, ndikimi i Serbisë në këto vende do të zvoglohej, dhe kjo është një, domethënë, një strategji, një qasje, cilën unë do t'ja jem përpjekur t'ja sugjeroj gjithë diplomatëve të Perëndimit, por që si duket ata që vendosin e kanë vendosur ndryshe, domethënë kanë vendosur që ta presin Serbinë edhe që Serbia bashkë me këto vendet e vogla për rreth domethënë të jetë në Bashkimin Evropian. Por profesor, duke ndalur pak tek Albin Kurti në këtë situatë, nuk e si e shihni qëndrimet e Albin Kurtit në të ardhmen? Patyshim këtu kemi të qartë një mos tërheqje e tij. Ma dhe mesajji që i dha edhe ndërkomtarve është, kur nuk pajtohem dhe nuk pranoj të rriqe me Edi Ramën, nuk pranoj të rriqe me askën tjetër. Por qëfar do ndodhë me këtë kokëforci në thonjëza ose vendosmërinë Albin Kurtit për të qëndruar ideve të ti? O, varat, se sa dheri në qmas edhe dheri kur, kjo kokëforcia e Albin Kurti do tjetë në funksion të strategjisë e Perëndimit. Unë jam i bindur që Amerikanëve u konvenon që tjetë në Kosovë një kryeministër i cili
si të them, për të trohet si i padëgjushëm. Një kryeminist i cili bën jo atë që i thonë, por atë që hë për hë, do më thënë, i lëvërdis Kosovës, por edhe përëndimit, edhe Amerikanëve. Që kemi të nëse vrejmë, më kujdes hapat të cilat ka marë, për shkambal Albin Kurti, si që është ajo drejt veriut, vendosja flamurit të Kosovës në veri, kritikat naturisht që i ka marë, janë të edhe qërtimet edhe masat që janë marë ndaj Kosovës, janë të buta ka shi sukseset që Kosova e ka arritur me këtë rast. Si, ju bëtonë që masat janë buta krasuar me suksesin? Po pra, në fund fundit, ishte këfori e që e mbrojti flamurin e Kosovës në veri. Po. Më thonë, kur policia e Vučić në veri të Kosovës e maskuar me turmat atje që po demonstronin, u përpoqet që ta prodhoste flamurin e Kosovës dhe ndoshta të masakron të policët atje që e Kosovës, ishte këfori që vu ndërmjet dhe që e pësaj. Që kjo është në një mënyrë, po tishte që këfori vërtet, ose që Amerikanët do të denonin me gjithë mend vëprimin e Kurtit pa koordinuar. Pra, do thonë, do kishe sankcione më të ashpra, nëse do të ishe kështu. Po, të lenin që tja përdhostin flamurin e Kosovës, dhe më thonë, thjesht do të lenin që policia Vučićit të... Pra, ju po thoni që ka, në thonë, dhe një koordinim. Po, nuk është të thonë që të ketë një koordinim, dhe më thonë, po, thjesht, është, para se të bëtë kryeministër, Albin Kurti është analizuar profili ti politik, dhe pikërisht është ndihmuar që të vjene pushtet për të bërë një politikë e cila në një mos të madhe ka qenë në funksion të strategjisë amerikane rrëth rejonë. Ju kuptoj, por duke ndalur profesor të sankcionat, ju tha që janë të butë të krasuar me qëfar mund të ishin, por Gjermania ka vendosur zyrtarisht sankcione dhe vëndet tjera të bashkimit Europian. Albin Kurti ka thënë që mund të jenë edhe më të ashpra sankcionet, qëfar e përret Kosova? Po, mund tjetë, prandaj, Kosova duhet sa më parë të ashtancionoj situatën. Po si, me planin 3 pikësh, me 4 plus 4 planin 4 plus 4 pikët Albin Kurtit, si mund të bëhesh ashtancionimi? Me cili do plan që të funksionoj, por shikoni, dy janë qaset kryesore, dhe më dhe një qaset të drëzohet, dhe e tjetra është që ta fitoj bitejen. Dhe më thonë, situata ashtancionohet, në momentin që fitohet beteja, ose në momentin që ti drëzosh. Nuk ka me tensione kur ti drëzosh, asë nuk ka tensione kur ti e fiton betejen. Po si mund fitohet beteja, profesor? Tu beteja fitohet, beteja e brendshëm brenda Kosovës fitohet në momentin që Kosova arrin të arrestoj ata 30-25, si shtotë në kryeministri Kurti, pjestar të dhënshëm të strukturave paralele në të Beogradit në veri të Kosovës. Në momentin që ai do të arriti të arrestoj këta nga 25, tani vetën 12 ka arritur dheri tani që të arrestoj, atëhere situatët do të shtensionohet edhe të gjitha kërkesat... Do shtensionohet apo mund të tensionohet më shumë? Se mund kemi reagime tjera, profesor, nga Beogradit? Po... Reagimet nga Beogradit tani, ato janë në maksimum, cilat do që janë, sepse në reagimet e Beogradit pikrisht, pra ndaj janë të vendosë ramasat ndaj Kosovës, që t'i zbusin reagimet nga Beogradit. Në më thënë, kështu që gjithë to që bënë Bashkimi Evropian, Gjermania, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qërtimi, masat ndërshkuese ndaj Kosovës, janë në funksion të mbrojtjes së saj, të Kosovës nga Beogradit, duke i thënë opinioni publik në Serbi që ja, na pritni se ne po marim masën dhe Kosovës, do të ndëshkojmë, do të bëjmë këtë, por në ndërkohë, Kosova duhet të kryjë punën e vetë, të përfundoj, nëse mundet, nëse nuk mundet, atër do tjetë keshë për Kosovën, sigurisht. Profesor Nezhmedin Spahiu, shumë falim derit, gjithë më nga e si të bisedoj me ju. Falim derit. Juroj një ditë sa më në barë.